Faleminderit përfaqësuesit të qeverisë, ndërsa në vazhdim do të ftoj përfaqësues nga shkolla Mullah Idris Gjilani me recitalin Pa dhe nuk ka as fe. Në shërbimin ushtarak, si ushtari dalluar dhe djalosh i talentuar, shpejt e kish pas mësuar shkrimin leximin cirilik, për të lexuar natë e ditë literaturë dhe shtyp, se nuk kishte libra shqip. Kohën e kishte kaluar duke lexuar e mësuar literaturë didaktike, fetare e politike, ushtarake e strategjike. Në vitin 1921 ishte kthyer në shtëpi. I pajisur me dituri, i kalitur me përvoj, për çka kishte pasur nevoj. U regjistrua si pas planet, në metrezën e Gjilanit, si nxënës i talentuar, shpejt u bë i dalluar. Pjekëria i Idrisit, i pëlqente minderizit. Abdurrahim Efendiut, mik i mirë i miftiut, e përcilte me admirim, se në të kishte besim. Anxënës shëmbullohu. Shpesh e lejonte me mbajtur në klasë të ulta e të larta në qytete në fshatra. Duhet të jemi solidar, të bashkuar e jo të ndar, ku fejt etnik të Shqipëris janë garanci e Shqiptaris. Erdhi momenti shumë i pritur, disa vjet i përgatitur në vitin 1926 si 25 vjeqarë. Arriti që ka kishtë doshtë, si patriot e si fetar, e kreju provimin e pjekuris, si dhurat të perendis. Me nëshkrime e me vuda, e fitoj titullin mula, të shkencave teologjike, shoqërore e didaktike. Ta shetutje në Gjilan, në Prishtin e në Dardar, disa rrug të daluara, do të jenë të emërtuara, me emrin e imamit, të mulla i drejtë Gjilanit. Ate! Me krenari e mbo shkolla e fshatit të ti.
Faleminderit vajzave për recitalin, ndërsa tani do të ftoj përfaqësuesin Faleminderit.